Zotë Basha Përilora, sot foli edhe ambasadori e Shtetet Bashkuara të Amerikës në mendin tonë, zonja Juri Kim. Kush po luan sipas jush? Ai që hodhi në erë teatrin me dinamit për të hedhur në erë reformën zgjedhore dhe për të bllokuar procesin e integrimit evropian të vendit. Jeni gatshëm që të ulen në një tryezë për integrimin, për drejtsinë, sikurse ka propozuar sot presidenti i Republikës? Jam njohur me propozimin e presidentit që në javën e parë të prillit e ka marrë përgjigjen time. Ne kam thënë që Edi Rama absolutisht ka 15 detyra për të kryer, opozita ka një detyrë për të kryer. Në këtë detyrë Edi Rama nuk po tregon vullnet, ne do të vazhdojmë deri në fund tregojmë vullnet politik për të realizuar. 14 detyrat e tjera kanë bënë me Edi Ramën, kanë bënë me arrestimin e njerëzve që mbanë në krahun e tij djathtë, dosjeve 339-184, është një nga kushtet e Bashkimit Evropian. Ka të bëjë me vënien e drejtësisë pra për zgjedhjet e vjedhura, ka të bëjë natyrisht me reformën zgjedhore, ka të bëjë me luftën kundër korrupsionit. Në asnjë nga këto detyra opozita nuk është e pranishme. Detyra opozitës është një dhe vetëm një, dhe në tryezën e reformës zgjedhore jemi për një dhe një arsye, për të larguar një orë më parë Edi Ramën, që është e keqja e vendit, është e keqja e Shqipërisë, është e keqja e armës tonë europiane.